që dy javë ka hupi smeti dhe ju nuk bot kush gjo për ta. Po ta marr shit pushk, e shit ples, e po dal me lypat pes. U dhe moroj bi. Pse ati se këtë rrahtu korin gjen belqize, a? E qysh? Ua, minet! Ismet! Ismet! Kush? Gani! Bu pas kanë qërru syt me t'pa bjerë. O, babushi janë, o, babushi janë. Komi ti blej dhe syza, e ti mën po ma mirë. Qo bën diçka, le t'kesh djali, hajt. Po thua? Po, hajt. Si shërbetin baklava! Unë e kam djali! Unë e kam kush? Ndërsa unë e vla! Ismi! Qka po ki qef me hongë? Ta blin baba. Ta mara motra. Ta hakusha. Kush, qështë të kokë na umbrë? Ismi! Zofë emle për mduket. Me sigurie pas kanë morë vesh ato qika të shirit. E kanë dalë më mëzo. A e din t'i kush? Shka kanë përbasht perdet edhe gruja? Ja, ty be nuk e di. Se asë një në slonë me po drit me sy. Quet? Ju. Qu, jom ka thom hec. Jo, po të thom. Qu, hec jom ka thom. Ma mirë ka dajt, se ka kojshit. A? E pse nuk pa martu është malësure? Se s'du? Ismeti për një me është rast i hupt. Tu, dërzuhna. Dele me radialin. Unë e përshkoj për rahatoj kalin. Na duesh? Kësa herë nane në këmgu. Ma mur menja. Tu i kërkue male kodra, tu i kërkue dhunget ni, në më hime male nune, në më anoni. Na, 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 na. Nai na na nai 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 nai
Pa kam reshër, s'kam pun tjetër, bile s'kam edhe hobi. Se s'ka punon ti? I përza dhampira. Po, kushin, po s'ka me dhampira. Po normal, se s'ka dhampira, se i kom përzonën e. Kuku! Kuku, qysh më. O, ty dhampira si shalat hërë të në gjesin të grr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 
Qfar gjinohi bona be që më prune me jetu me këta lugota? E ki trathu grun. Që krejt trathojnë. Krejt trathojnë, ama krejt e pësojnë. S'man që po ban? Po keshi. Pse po kesh? Se ka thonë është shumë e shnesme me kesh. Po shka thonë? Ka thonë test. Ku janë të asha ta blej? Nuk e di, me siguri kanë dek. A përshë se nuk të po bash e shnesme me kesh? Po një dit kena me dek, krejt. Bele dhere sot vjena e dit të keshi ma. Qa ki për mas? Qa to që ki dhe ti? Asman, qa ki për mas? Sen. Shvet urt? Këtër? Asku stasim ka to. E, moshe, bosh, moshe. E, bia bobs, pos boba. Bosh, me ta bo një pytje. Fol brebi. Pse bosh burrat e tjeri duen vesh djemt? A brebi, a përzi puna, a përzi puna. Burra me burra, ma zama keq. A jo, jo, bosh, nuk e po ta fjolin për qëta loj burrash. E po ta fjolin bosh për baba lorë që i duen vesh djemt e tyne. Po? A ti, mdo vesh mu edhe pse jam qik. Se, vesh unë jam i meqëm. E qka po ha? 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 Qka po ha, bosh? O, valoj, edhe ashtu me hongër ma shumë s'po ha se që po ha. Se aja nona ju të vish në Facebook e kur s'po në bon buk. A i, bosh, fërt po ankuash edhe ti. Ajo për një merë në Facebook e s'bë buk, a mo ti rri po hongër e je burri meqëm. Bosh, prejt mirës vjen mropa dhe e kesha. A mo prejt keshës vjen edhe e mira. Me rjat mirën, bosh, je i meqëm bur. A mo, për një me, bosh, babalart e tjerë, i duen vesh djemë të dhe shtose dipsa. Ngoti, janë do babalor, qëre, ata menuin që janë të meqëm. A do me thonë që janë të meqëm hiq. Hiq. Hiq janë të meqëm, se a di shka është qika për bobën. Qika është, qika bobës ja folë dashnin. Pa kufi, kur është të vugën, po edhe kur dritet. Aja i jep kujdes që kusht jitë nuk jep. A ma unë e bosh, vesh ty tjepi respekt, dashni, tona t'i jepi, bosh. Ama tjerve, ju jep dhe shpulla. Se ti je drejt. Ti je din, e ja jep ku shka e lyp e shka e mëritën. Ku shedra bobes. Lemi qitu. Ami dhe qitu. Miro. A shkujmë? Shkoj, bosh. Hajde. Përshëndetje. Na quhemi Belkize. E burri jem na thirr Kize. Edhe na burrin tem e thirrim Tof. E emnin e ka Mustaf. E, do me thonë, na kemi vendos me bo receta gatimi. Edhe shumë kom qef e dëshirë me ju mësu edhe juve qysh me bo gjela biologike. Non, qka po ban? Vide, po boj, vide! Vide?
Po, guzhina non, o me gatue, jo me bon filma. Mës ma ndërplej se ma prishe. Pse non, a po bon e video për me dal, me konkuru për mes, a? Jo, po bëj për me bo pite me mish. Ani pite me mish, o lot, qka jeme bon. Pas na mu gnojsh krejt. Bol, mës ma prish, bre. Qka bre të prisha? Po viden, se po du mi bo gatimet, mi qitë në Facebook. Non. Ha. Nuk thuet Facebook, të kom thonë nishënër, thuet Facebook, thuje Facebook, Facebook. Fej... Ajme, le, më së mlada, lajle. Anë, non, le e ta shatë Facebook, e bo një abob zdo buk se dish uni në ishkreti maroj. O, le dek, se gëzot hoxha, se i del edhe ati një ditë pune. Anë, shue, le dek, se gëzot hoxha, vet. Ty bes tak furla, kush me dek mërë baba jemo, po ju i një shmen krejt o vlo. Qka kesh t'i thonë? Ku harova qka kesh t'i thonë? Më habiti kjo arusha jeme. Nej, se hajtë se pëllu krejt. Asku s'ka si ka to. E, mërekush. Ha? O krejt botën e kësha dhonë, veç me shku me jetu në shejrë. Nuk mosh me thonë këtë botën se jepe dhe shejrë, në shejrë është pjesë e botës kush? E hani, veç shejrën për nalli, pra. E kujtja e botën? Që kujtja e jepë? Ty jo kush? Mas pa i gale. Valo, i jo. E kush e shumë i gjymerda? Nuk i si baba jetë, nuk i ke ga hiq. Aj, kush gjë nuk t'je? E, bash aj që ka, a që une? Une për veti kush gjë nuk kam, po kreti do. A, te po, me ka laj e kiti, me t'vet bërë kush diqka. Po vetë o kush, hajnjeri, tu vet, e gjonë Stambullin. A e kon shkull? Sa da? Jo, shtu në përgjësi, a ke kry shkullën? Po, mre, e kum kry shkullën, e dhe abonat. Për shkaj të furbën? Po t'jam vetë a e kon shkull o kush? E dhe më po t'kallëzaj, e ku në kry shkullën, mas ne e dhe abullonte. Po mire, që shpo kry ka abullonte? Si shkulla, veç në abullonte ku më përdojrë tjetër në gjyrë. Ka dhe veç, për çka vejtë u full? Po për çka jetë unë vejtë, o vla. A ke mësu në shkullë? Jo. E pse jo? E ku që e më kom pas tjera ambitje. Se po vjesh o kush? Ambicje. Bre kush, e të farë ambicje pas ke pas? Ne, më martu. Po? Në 2, me shku në shejër kush. Në 3, me hangër hamburgera. Edhe në 4, më vajtë otër. Më lujtë, ku është për nërë më lujtë, a? Ku. Edhe, a ja rritë e qëllimit? Vesh në pikën 4, më boj ljumëtur. A këtu 3 pikat e para? Këtu janë proces të realizimit. A më tokë? Po, mëre. Ti hongë, shë ambicje, ti hongë. E që po kishë me kushë? Asku s'ka si ka to. E ku e bege nise, ku e bege nise lulli je kët vene. Une bege nisa, une bege nisa, o borin me peme. O borin me peme, o borin me peme. U po fërë të kesh po këtëm, bre. Kosh? Ha? Qaj ka bëti? Po rri. Pse po rre? Pse s'po vje mrena, se ftoft? Po më mirë po rri që kanë jashtë ti ta krynë kongën që e nona jute. Edhe le të më shuhin këshie që jam jashtë e s'jë mrena. Se kujtu që jëmë ka herrija, a ka ushtroj dhumë dhe i soja. E mërë bosh. E? Hajtë se po rri edhe unë e shtu me ti. Ani. Ah, bosh. Shumë interesant bre bosh. Qëshon shurdhu nona. E nuk jena shurdhu na të engua të tuk nua. E po, a peshe? Kjo botë është e shtramt dhe bi, e shtramt. Ja, posh, nuk është e shtramt. E që shku ka pra që s'është e shtramt? E rëmullakët, posh. E rëmullakët? Ku
pe din ti. Që shku pa e di unë e bosh? Ej, pensë që mure kom pas geografin? Unë me po, oh. E lumë boba për qikin e vetë, cakit një. Me gjatë, me gjatën. Ha? O Ismet, o Syret, o Ismet, o... Nanush? Ha? Qaj, qaj i ka qaldiza, Nanush? Po kënoj, bre. Aha. Oh, unë menuva që, kur t'niva t'u bërti, thash, u bërleve gjyguma qaj. Ja, bre, t'fe gjyguma qaj. O, e pekalli, pekalli, për ushtroj zonin, kur t'martoj ty o djall. Oh, kalli, Nanush, kalli që t'ja dimi. Do t'a martoj Ismet krimin, oh, do t'a martojm Ismet trimin, oh. Ha? Oni Ismet trimi, po thë kanona. Trimi smjeti, kuku. Po nonat, nonat që në qështu tonët. Thuve se ishkon një non që s'kish pos fmi. Mm-hmm. E zotë e kishë pas falë, ju një fmi për një krokodil. Krokodil? E ta sa e nona krokodilit, sa e reshek e krokodilin, i theke, o djoli jam, o ti je maj bukri i botës. E... A, o, Bob, sa e nona pas ka pas probleme me sy. E, kështu e nonat. Mujnë me pas probleme me vesh e me syn, po, ku është në pyqe fmija i tyne, ato, shohin e njën veç me zemër. E, nonët e ngrata. Qa pat be qenë në jute? Ja, në jute. Qa pat dhe? Hoa ju kishtë dhek me kënu. Ma njëllë kështë që ka me u martu. Me siguri ki me u martu? Ta, po, kurse. Kur? Kur e ka shkruaj naltë? Këjnë shalla ka shkru sa ma frekë. Se vëllohë, jo kush, unë marruva, shkruva pështë. Po ti mundesh me shpejtu unë e se bashkë dënë. Që bashkë dënë? Mare me dashtë unë e du, po nuk përdi që ka me bënë se. Qa me bënë? E, mërë kushë e me vogër. He? Gopë ne. Bosh, ha? Prej kujt e ka morrë inteligencën unë? Pi nonës tone, se unë e kom temen hale pa në qitë. E prej teja, ku morrë nëjë sen? Po, ke morrë qigore. Ani shetë me dhe një. Që? Shike, Ismeti ose ja, Bob. Po? Jënë kanë e honë bukën bëdi hova. Jo, bërbi se në nuk jënë të honë rasa ta kur gjonë të ngrotit. Se nona ju të kizja, në kashtin djetë kredve. Jëm ka qona, Bob, ka i marrë, e ka i nëzirë ata dyhuduma, se jëm ka rinjë badi hova, mos me ilonë mund në ryshkë. Ti e din bje janë. Qa po bërë një pisa? O, boj, muhabet? Muhabet. Muhabet? O, muhabetet si a ka pa kush hajrin. Qo ajdi në mas meje? Qo? Shna s'ku, shka u kësitë? Zibre! Ka ishë njështë të dru? Po. Ka vinishtë të sakica edhe qajni. O, kusheri,
A ka mundësi unë mos më çon se më prisën durt bre? Asa? Haj pak. Po. Haj veç pak. Po. Hajde pak, pak. Oh! Me bon, me tani edhe një herë, një gjys llofi. Që ky vesh nuk punon më për këtë jetë. Ure vesh? Po, po. Bosh si në unë bosh. Kur të bojnë fix, 30 minuta, druti du të qame, edhe të palume. U bo? Po, po, po. Shkoj. Vë t'je marrës një burë i shola e t'a zirë hokin tonë. Jo, valaj, kusha jem. Nuk ka burë që i ba bolë kësaj. Kam, këta duhet me martu dikun sa ma larë. As më se me nëbile. Nuk dojnë me martu kje, ja. Po ti me në qysh me martu mu. Maj me ty ja bojmë kalaj, po shkom i bojmë kësoj në mërë qësojrë për shok kitë trupi për ndrydhë të pitute. Me siguri e ki, kur pa të orë ditën e parë, që pa të hongër atë leprin. Nuk di leprin atë drejtin, veç nuk di pse kjo shpirt, halo nuk më lëshaja. Te sporen? A mama, shu, delti, delti, delti. E kusha ja, e mëre kusha. Ruj kush! Uha! Paloj kush, paloj tash mi s'kyr. Hajde, kava kaval. Hajde! E, ma sa të të kurë. Asku s'ka sin ka to. Taf. Hajde kize, hajde, a bubuka se në mërën qof. Jo, jo, a pa vjen me më një mu pak. E qka me të një muaj puse? Pa du me bo një vide. Hajde kize, hajde, filma gjike do mu bo, ha? E pa du gatimet e mija, mi postu në Facebook, se ja kom njës mu bo blogere. Blogere? Oj kize, blogi ke bo një për lek të më cane. Hajde qu, hajde qu, hajde qu. Hajde, hajde se qep. Hajde taf, hajde. Hajde me se që po viju. Hajde. Ikë bre, do më më kërit në pleçni. Edhe, qka me bëhune tash? Që, pret. Mere telefonin edhe gjiram. A me gjiru tyja? Po, jo, pse kush ka këto përveç meje? Po, po, ti je një dhe vetëmja, po shumë me bo masanej, po me nej. Ti gjiram, masanej të kalzeju në kurobol. Se e din ti kurobola. Më shene, bo që ka thamon, ose, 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 ose. Qka ose, ose? Ose, dheq. A peta dika? Po, ndeo këtë po. Boni vaki. Ha. O, malësurja, na qoj me qodrun, atje pusht. E kjo si e po malësurën e shpirtja? Ju, bre, ju pe malësurës, po pe sakicës. Pe sakicës? Po. Pse, a ish alergjikë në sakica? Nuk e di, po si ka ro sakica në kry, veç kur ro kjo me kryje në cëmë. E qysh i ro sakica në kryje? Se këndur të e në babosh. Po ti e dhe pas ke mynt, o hodun. O vallohi unë ju, po sakica. A ju në kesht e qaj i dru me pyk. Edhe kesht i ro pykes. Vesh kur i ka ro sakica këtin kry. Ku për neve? Që ku për ne? Mërë të dhuj faliminerës, o babushi jem. Faliminerës që ke ka qyka. Se me pas ko ka te. U ka në rezik më japrej na jonin vesh. O ti mës njefës, jara bi shala. Kuna pi thu? Mua nënës! Ty, që në paske morë në qofë! E, mërkushe jam. Ike me pështu për i gruje e gjithë të dikën në katon. Ani dhe, se kërko nuk o ma mirë se në katon. Po në katon është mirë mërnu se jo me dikë, o hëtun. Unë nuk kam faj. Jo nëna jam e ko faj. Ija nëna jam. Pse bërë une?
Bol, i kom bo muhabet, i kom bo qaj, i kom bo buk, i kom bo qarab me lesh. Le, se kim ma shumë ka hongër shpulla dhe jak pi malsurës se që ka hongër buk pi tije. Edhe e kena myt, edhe në korit. Qka po duhet me në korit atash? Je në korit, hur je në bon. Po me torë njëri në shpin e me të kërku ndim. E na qyk sa kicet po të kërkri kop. Ja kështu s'ka po vaki. E, mare babosh, mare babosh. A përshet që rrenshin, thëshin, shqiptare ka kryt e furt. Qe, pej një të romës, shkoj për thota. A konë mirë, edhe ti mi bosen e t'gati me shku pas ti. Kisha shku, po njëherë po du mu martu. O, mendi po presve t'martu. Isme toga ma i mirë se krejt, oj lullie, qësh jam ore mend, Mshele, mshele, jam unë mend, ku pat me mor mend të kë, mshele, se ta mshili me lepak. Qka u bosh? E zëzdi ta bi. Pse bosh? Qka pas ka kë kusha se të kosh të rinë sa zhën gatë? E parkova unë. O, ti moskosh e masti u parkosh, jara be. O, bosh, po qka ka bo vakime këtë që shanë të shërët? E ka minë vlajit. E, smet? Je shko kjo smet. Që, ti me myt dikon, po ti tu të shprej shenit mërë klysh. He, unë tu të nga pe qeni, po që kjo kusha, tu të pe lepri. Kë, e, smet, pasha zotin ko ke hynë rëndë burnis, ha? Malsore, mos më bën nervoz, po çfarë burnie marr me myt njërin, çfarë burnie? A, bosh, zdi gjati, gjithë ke thonë, burat vrasin. Burat vrasin ku anë veni, në luft, e ju tinë zë ma shpine qyk sa kisët në pëse kresë, kopë tërë. Po shka pa di unë e mirë, o bosh, qka thot i unë e besoj? E qka me bo tash? Me bo me hongën, ajsen. A, ma nuk bo me hongën, pa po stufa se bukë. O, hongë shi kry të ju, jarabi! A i, shuj, bosh! Shuj se sa bon omi! Ky, ashtu kështu, s'ju ka dosht kuj najsan! Po, kusheri e kim, gjoki nuk bon t'uj! E shka me botash? Duhet me vro e me amor hakun. Qysh me amor hakun? Po, duhet me vro e me amor gjokun. Kon me vro? Qa tom që e ka vro këto? Ismi e të na? Qa shtu pi bje? Qa për më këshyni mërë? A ju në menzi me menu që është më martu, ju për të një më mytë. Ismet, ismet jali e mprit, ismet! Ismet! Eh, ko ka konë ke smet. Kus janë? Oh, s'kam qa me bo. Dyl o qem, dyl. Dyl, ja ham, ja pët ha. Se mu këthim rrën, as guzoj se mëhon. As kum s'ka sil ka to. Bi, qëni më më talojmë? Për me e ki jo. Ta është të këti ke leo hoqë e mërë? Ju mërë që farë hoqë e mi dhonë porë e hoqës për to, pupër. Qukë mërë e lojmë vetë? Qukë, bro. Hajtë. Ka pe kopti? Ka pe ti ka kumëtë. Muaj e bëshë. Hajde, është më sëllë. Hajde, bi. Hajde, bëshë, në të mojtë në tonë atë. Hajde? Në të mojtë. A ju mirëtë? Jo, në djo. A këdej, po, po. Djo, ka dalj, ka dalj se e shkym këtë gjësa qërë. Jo, po përgjën banjo. Psa po thu lojt veta? Ju më le loju, ne po mos me në po kërkush. A, mje e ki bosh. Se me jo po, kush, ka lojni, dy bura bash, bohem i hurë. Po ku po shko fi qirë vish mrat? Hajt, hec. Hajt. Bosh. Ha? Ti loje, shpëloje mirë. Po. Unë po shkoj përja bëj grupen. Nërësi për që të bënë edhe kogja të fillë. Bosh, kom ja bosh ashtë fillë grupen, sa s'ko me bimo. Hajtë lumë të në gratë bi. I
Kize! Kize maj! Bën ma goti që është ashtë aty e tërfsilu në gjenazën. Hajtë ma shumë. E, pisi kesh, kesh pas dosht me nëj vjetë tapit e tukëv. Po që, ta shpe hanë qaja tukë që ka dosht me vjetë. He? Kjo a pungoti pra dy jonë. Pa hajtë shkëm të një mujmë në malësures me e qilvurën soma fel. Hajde, lullikon pak ma shpejt, lullikon pak shpejt. Eq, e ta shtim në grupe ta mlojmë pa na pokush. Hajde, apo hapim pa me? Po qëfar të pone, mare? Ta mlojmë shpejt e shpejt e ma s'ta din kërkush, pa na pokush. Askush jo si karon fije, kësaj botët ba me lamsh. Jo as aj që rinë nërhije, e as aj që digjet nga diri. Dikush e dëndetin malin e dëndikush tjetër. Aqsa ka njërë s'ka dhe shije në këtë botën shumë të vjetër. Aj që jetën shëher është krenar sa s'ka. Edhe ka të nari e marë këtë hava. Krenarin e tyre s'ka kush që tu. Gjithë e din, asku s'ka sin ka to. Jo nuk ka, jo nuk ka, jo nuk ka asku. Ma mirë, ma mirë, ma mirë se n'ka do.